Gjiri i Filikurit, plazhi i Filikurit është më interesanti në jug se duhet zbresësh me litar, zakonisht e bëjnë të huajt dhe duhet ngjitesh me litar. Pra ky është i gjithi, po shihni se si njerëzit zbresin me litar. Ja ku është kjo pjesë, shihni, është një gocë që zbret me litar. Uji është i jashtëzakonshëm, po si gjithë jugun, shihni çfarë kthjelltësie që ka. Dhe plazhi nuk është shumë i madh, po është vetëm për ata që zbresin nga kodra sipër me litar. Shihni. Ka strukturë të stacioneve të plazhit, por çfarë pamje që ka. Është spektakël.